pa zhvillime dhe lajme të ndryshme sa i përket energjisë elektrike, dul si vllai shefit të stafit të kryeministrit, ka apliku tashmë për një kompani e cila po do me licencu mi Shqiturim Kosovës, patëm një reagim të ashpër të zotit Haradina e sujti mafjale energjetike. Kush është mafia energjetike? A ka mafia energjetike dhe cili është roli i saj në qeverisjen e Kosovës? Po, në fakt, na vjen keq për gjitha këto zhvillimet në anën tjetër, e kemi një ngërç edhe blokadë të konstituimit të kuvendit të Kosovës, sepse në të kundërtën nëse kishë ndodhë që kuvendi i Kosovës të kishë qenë i konstituume, së paku para qytetarëve kemi mujtë me shpalus në një debat, me shpalus përmes debatit parlamentar se në fakt çfarë po ndodhë, edhe pse kjo po bëhet mediatike, dhe unë du me i përgëzu gjithë gazetare që e kanë guximin me ju kundërvy këtij sistemi edhe kësaj mafie energjetike, po ka fillu me fillimet e marrjes së pushtetit nga kjo qeveri dhe ne e dim skandalin që ka ndodhur duke filluar me Martin Berisha, i cili është ambasador në Kroaci, dhe dini që ne në fakt e kemi kundërshtuar dhe gjitha këto nuk janë bë publike të gjitha ato gjëra nga Kosova, po janë bë nga gazeta të mirë njohura të cilat janë në Kroaci dhe në Sloveni, dhe gjë që nuk kemi pas reagime, përkundrazin e kemi pas përkrahje nga qeveria bile dhe nga presidenca atëherë. Nëse kishte ndodhur kjo ngjarje dikur në qeveritë e kaluara, nuk e di se çfarë do të kishte ndodhur në kuvendin e Kosovës, ose do të kishte pas protesta të dhunshme në Kosovë, ndërsa këta arbitrarisht kanë dalë në mbrojtje të Martin Berisha dhe me pas edhe Nagib Krasniqit edhe gjithë mafijes energjetike dhe gjithë ajo se çfarë po ndodh në Kosovë janë një sistem që vihen në mbrojtje të hajnave, të afirave korruptive dhe të njerëzve që janë të përfshirë në afira korruptive. A ekziston mafia energjetike dhe sa fellë është në rast qeverisë Kosovës? Nga ajo që po shifet tashti ne kemi pas dje kemi pas një protest dhe shumë e logjikshme që kemi pas një protest nga bizneset, sepse me këtë që po dojnë me instalu kjo qeveri do të humbin tepër dhe do të ndikoj blerja tash që të insistosh që bizneset të cilat kanë mbi 10 milion të hyra edhe ma shumë se 50 punëtor të blenë energji elektrike tash jo nga Kesko sikur se janë për një zut dhe tash po të blenë nga ndonjë kompani e licencuar dhe çmimi i asaj energji elektrike të jetë 200-300 fish ma shtrejt, do t'i kolapsoj këto ekonomit dhe gjitha këto biznese dhe tash për të vërtetuar gjithë kjo, se kjo po bëhet me tendenca dhe që në Kosovë ka mafi energjetike, kjo konfirmon pikërisht rasti i sotëm që shefi i stafit të kryeministrit, vllau i tij në fakt po dëshiron me e licencu një kompani në mënyrë që ai t'i merr të nderet edhe t'i furnizoj këto bizneset të cilat në të ardhmen ndoshta kanë me aplikuar dhe shifni që po krejt thjesht dhe pa u ndi keq po arsyetojnë ato se çfarë po bëjnë. Zoti Dalipi na sulmoi neve gazetarëve dhe media, tha vllai më është qytetar i lirë, po ne në kalumin kemi radhë zotit Haradina edhe zotit Thaçi, edhe të gjithëve që kanë pas një vllai në biznes, i kemi thonë se vllau nuk është për biznes. Bashkë me këta, dikur i kemi thujt që nuk janë qytetarë të tjerë. Si e komentoni standardin mbi fisht? Vllai Ramushit nuk është qytetar i thjesht, po vllai i shefit Atina është qytetar i thjesht. Këta kanë të drejtë, edhe kur nuk kanë të drejtë. Këta kanë të drejtë që janë lëvizje